أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كشتكيمي دوت نليب قواعد الإملاء في عشرة دروس سهلة. Data e këtij mësimi është 14 Ramadan 1440, 19 maj 2019. Në takimin e parë kemi marrë tek ad-dersul awwal, mësimi i parë, hamzatul wasli. Mësimi i parë ishte për hamzatul wasli dhe hamzatul qat'i. Ne kemi marrë gjysmën e pjesës tek mësimi i parë, e cila është hamzatul wasli. Kemi shpjeguar se cila është hamzatul wasli dhe ku gjendet hamzatul wasli. Kemi shpjeguar që janë 10 emrat dhe çdo gjë që ka të bëjë me hamzatul wasli. Shpresoj që të jetë e qartë, e thjeshtë, ti keni mësuar rregullat e hamzatul wasli. Ndërsa në pjesën e dytë të mësimit të parë, këtë takimin e sotëm, insha Allahu Teala, do të marrim hamzatul qat'i. Hamzatul qat'i. Vetë nga fjala kuptohet që këtu ka shkëputje. Hamzatul qat'i. Hamzja e shkëputjes. Qata'a, shkëputi, këputi diçka, e ndau. Ndërsa hamzatul wasli ka të kuptimin e kundërt, lidhja, hamzja lidhëse. Pra lidh diçka që kaloi me atë që vjen nëpërmjet kësaj hemzes, shërben për të lidhur. Ose gjatë lidhjes humbet ekzistenca, leximi i saj, që të realizohet lidhja. Ndërsa hemzetul qat'i është hemzja që këput rjedhen dhe duhet me pa tjetër të lexohet. Hiya hamzatun tuktabu wa yuntaqu biha fi ayi makanin ja'at. Ësht hamza e cila shkruhet, wa yuntaqu, fa tuktabu wa yuntaqu biha, dhe shqiptohet ajo hamze kudo që të jetë, në çdo vend, kurdo që të vi. Rregulli i parë, tuktabu hamzatul qat'i alifan fawqaha hamzatun. Shkruhet hamzatul qat'i, kjo hamzja e cila lexohet gjithmonë, prandaj quhet hamzatul qat'i. Tuktabu hamzatul qat'i, shkruhet hamzatul qat'i mbi alif, pra në alif mbi të hamzë. Shkruhet hamzatul qat'i alif mbi të, ka një hamzë. Kjo është hamzja sipër, do të thotë quhet in kanat maftuhatan aw madmumatan wa alifan tahtaha hamzatun in kanat maksuratan. Nëse kjo hemze ka fetha maftuhatan ose ka dhamma është madmumatan, shkruhet hemze sipër alifit. Nëse hemze ka kasra, shkruhet hemze poshtë alifit. Pra maksuratan do thot me kasra, maftuhatan do thot me fetha, me e, madmumatan do thot me dhamma, me u, meksura të ndotot me kesra, me i. A qartë? E dyta, tëbqa hemzetul qat'i ala haliha, wala
tukhrijuha an awwaliyatiha idha dakhalat 'alayha al-huruf al-atiya. Qëndron tabqa hamzatul qat'i 'ala haliha. Çfarë do thotë kjo fjalia? Tabqa hamzatul qat'i 'ala haliha. Qëndron hamzatul qat'i, pra kjo hamza e cila shqiptohet, ngel në gjendjen e saj, pra në duke cila është gjendja e saj, konsiderohet si hamza në fillim të fjalës. Pra tabqa 'ala haliha. Qëndron në gjendjen e saj, në konsiderimin e saj si hamze në fillim të fjalës. Do thot, wala tukhrijuha an awwaliyatiha. Nuk e nxjerr atë nga të qenujt e parë, idha dakhalat 'alayha al-huruf al-atiya. Nëse hyn tek ajo, pra përpara saj gërmat e mëposhtme. Cilat janë këto? Tu ka sjell 8 raste. Nëse përpara hamzatul qat'i kemi këto 8 rastet, ajo nuk e humbet të drejtën e të qenurit hemze në fillim të fjalës, e as nuk e humbet të drejtën e të qenurit hemzetu el qat'i, hemzetu el qat'i. Rasti par, elif lami shuës, nahu, el ikhlasu, el ummetu, el emru. E shikoni fjalën el ikhlasu? El ikhlasu. Ky elif lami shuës këtu, ka hyrë dhe për pas ti është hemzetu el qat'i. Nuk ndikon, sepse do të mësojmë që hemzja është në fillim të fjalës, është në mes të fjalës dhe është në fundin e fjalës. Fakti që kjo hemze për para ka elif dhe lam, nuk e bën atë që të trajtohet si hemze në mes të fjalës. E qartë? Se nëse do të trajtohet si hemze si në mes të fjalës, do të shkruhet ndrysh dhe ne do ta marrim inshallah taala në mësimet në vazhdim se si shkruhet hamzatu al hamzatul mutawassita, hamza e cila është në mesin e fjalës. Kështu që kur fjala emri se elif lami është tek emrat, është elif lami shuhës, kur ky elif lam shuhës vjen tek emrat dhe emri ka gërmën e parë e ka hamzatu qat'in, nuk kalon kjo hamze, nuk kalon kjo hemze në rregullat e shkrimit si të jetë hemze në mesin e fjalës, por shkruhet siç është në fillim. Trajtohet hemze e fillimit. Pra, ka dy aspekte. Aspekti i leximit, që quhet hemzatu qat'in, dhe aspekti tjetër të konsiderohet e parë, e dytë apo e tretë, pra në fillim, në mes apo në fund. Ajo është hemzatu qat'in. Dhe është në fillim. Dhe në rast se ajo ka këto 8 elementet përpara, vazhdon të konsiderohet hemzatu qat'in në fillim të fjalës. Shkrimi i saj pra bëhet në bazë të konsiderimit të saj si në fillim të fjalës. Por në disa raste të tjera, të cilat do t'i marim për në këtë mësim tre rastet e tjera, do t'a trajtojmë këte hemzetul qat'i, dhe pse është hemzetul qat'i dhe lexohet, por do t'a trajtojmë në shkrim si të jetë hemze mutawassita, hemze në mes të fjalës. Ndajni këto dy aspekte. Hemzetul qat'i ka lidhje me leximin, ndërsa hemze në fillim, hemze në mes, hemze në fund ka lidhje me shkrimin, se si shkruhet. E qartë? El ikhlasu, el ummetu, el emru, shkruhet siç shkruhet hemze në fillimin e fjalës. Nuk ndikon pse ka elif lam. Lamul qasem, e dyta, lami i betimit, ed dakhilatu ala al fi'li, e cila futet tek folja, siç është nahu la ukrimanna, la ukrimanna, la as'ayanna, la ukrimanna. Do ta nderoj pra, la ukrimenne. La. Kjo hemze që ka ukrimenne, kjo hemze dhe kjo folje këtu, është hemze të qat'in, dhe trajtohet si hemze në fillim të fjalës, dhe shkruhet mbi ato regullat, regullat që si shkruhet hemze në fillim të fjalës. Në të njëta gjë dhe tek fjala, la es'ayanne. E treta, lamul jarratu. Lami që shkakton, pra, e bën emrin isë më gjurë, që shkakton kesra. Nahu, li enneke, sepse ti, li enneke, shikoni hemzja,
është hemzetu qat'in dhe trajtohet si hemze në fillim të fjalës. Li ihsanihi. La uminu. Li ose li umina. Li umina. E katërta, ba ul gjerri. Bëja e cilë është këton gjerë. Gjerë është kesra. Nahu bi emri. Bi emri Allahi. Bi uluhi jetihi. E pesta, el-lamu dakhilatu ala al-mubtada'i wal-khabar. Lami i cili hyn tek kryefjala dhe kallëzuesi. Mubtada është kryefjala, wal-khabar është kallëzuesi. Nahu la anta al-mujtahidu. Ti je pra mujtahid i zell, i zellshmi. Innal mu'mina la sadiqun. Ky lami këtu la anta nuk e bën që hemza të kalojë nga të qenurit hemze në fillim të fjalës të bëhet hemze në mes të fjalës. E gjashta, hemzetul istifhami el meftuhi ma qablaha. Hemzetul istifhami el meftuhu ma qablaha. Pra, hemze pyetse që ka për para sajt fetha. E es gjudu. E es ma ba'daha. Ma ba'daha pas sajt. Hemzetul istifhami el meftuhi ma ba'daha. El meftuhu ma ba'daha. Do të tëtë, kemi hemzet istifham, hemzen pyetse, pas sajt vjen hemzja, që po flasim për të hemzët u katër, po vjen me fetha, vjen me e. E es gjudu. E qartë, kjo trajtohet si tjetë hemzë në fillimin e fjales. E shtata, hurufu listikbali. Nahu se ekrau, gërmët që të rëgojmë për të ardhmen, se ekrau, do të lëdzoj, se ekrau, se ekrau. Po të shosh, nga ana, do të të, e pamjes, e shojmë që hemzja është mund mes të fjales, se e kra u. Por nuk trajtojt hemzja mund të vështë që ta, trajtojt hemzja fi evolil kelime, në fillimin e fjales, dhe në mbi këto regula shkruhet. Cili është regulli, nëse është me fetha, ose me dhamme shkruhet si për elifit, nëse është me kesra, shkruhet poshtë elifit. Kjo është regulli shkrimit të hemzës në fillim të fjales, pra vetëm këtë regull ka. E qartë? Kur trajtohet si hemze në fillim të fjalës, ka vetëm këtë rregull. E teta, el fa'u wal wawu, feja dhe wawu, që janë huruf atëf, nahu. Fa inneke akhi. Dhe shikoni, fa inneke akhi. Pra, është trajtuar si me qenë hemze, si që është pra, si që dhe e ka të drejtën të jetë hemze në fillim të fjalës. Ose, wa inneke mu'minun. Të gjithë të tetë pikat, e ritheksoj edhe një herë, flasin për regullin se si shkruhet hemzetu el qat'i. Dhe pse ka këto lidhjet, këto shtesat për parasajt, nuk e bëjnë atë të dali nga hemze e qenur në fillim të fjales në hemze në mes të fjales. Sepse hemze në mes të fjales ka regullat të tjera shkrimi. E qartë dhe e këtu. Kalojmë të një thotë. Intebih ila al-halat al-atiya. Kije mendjen tek rastet e mëposhtme. Pra përqendrohu, ji i vëmendshëm në rastet e mëposhtme. Cilat janë rastet e mëposhtme? E para, idha dakhalat al-lamu al-jarratu ala an al-mudghama fi la i'tubirat hamzatu al-qat'i hamzatan mutawassitatan. Mithal li'alla unzur qa'idat al-hamzati al-mutawassita. Kjo është rasti i parë. Çe do të thot? Nëse hyn lami i cili shkakton lamul jarr, lami pra që është harf jarr, që shkakton jarrin, që emri pas këtij lamit merr kesra. Nëse futet përpara, nëse ky lami i arsyetimit më saktë, nëse vjen përpara n e cila është shkrir el mudgame, fi la është shkrir me lan, konsiderohet hemze në këtë rast, hemze mutawassita, hemze në mes të fjales, dhe shkuat mbi bazë të regullave të hemzes në mes të fjales. Mithal, li ella, qartë, li ella, që origina sajtë dhe shkujmë të me këtë, është pak e losëm, li, ja, li, en la. Kështu është origina. Li en
La. Tu kemi nun, pas nunit kemi lam. Nuni me sukun, lam shkrihet. Parnaj të el mu dëgame. Li ella. Dhe shkruhet në këtë lloj forme. Li ella. Nëse hyn ky lami. Nëse hyn ky lami. Për para en el mu dëgame. Li ella. Shkruhet në këtë formë. Shkruhet mbi hem, mbi jë pa pika, mbi jë pa pika. Si të jetë jëja në mes të fjalës, po i që pikat, ajo bëhet karrige për hemzën. Quhet karrige e hemzës në këtë rast. Dhe trajtohet hemzë në këtë rast si të jetë hemzë në mes të fjalës. Dhe thot, undhur qaidat el hemzati el mutawassita. Shikoje rregullin e hemzës në mes të fjalës. E qartë? Ky është rasti i parë ku duhet të jesh i vëmendshëm, bësh kujdes që mos të gabosh. Më pas thot. E dyta lamul qasam, lami betimit. Idha dakhalat, ne e morëm përpara lamin, por se shiko se ka një kusht këtu, ndrysh nga ajo që është më përpara. Idha dakhalat ala in ash-shartiyya, i'tubirat hamzatu in mutawassitatan. Mithal la in, nëse lami i betimit hyn tek in. Shiko, in ka hamze. In ka hamze. Nëse futet lami i betimit të kjo in kushtëzuese, kjo këtu, kjo ka hemze, e shikojmë që ka një hemze këtu. Nëse lami i betimit hynë të kjo kushtëzuese, ja? Pra nëse, kjo ka kuptimin nëse, in, të drus të njah, nëse mëson, kalon. I atubirat, hemzeten konsiderohet, kjo hemze e kësajt, konsiderohet hemze mutawassita, hemze në mes të fjalës, dhe del shkrimi i sajt kështu, le in, e qartë, nuk bëhet kështu le in, nuk themi kështu, por shkruhet me jë pa pika si që është jëja në mes të fjalës. Qërën të apel të? Shkruhet kështu. Nuk shkruhet kështu. Ajo për para është. Dhe ti ishte kështu. Por, shkruhet kështu. E qartë? Kjo është jë pa pika. Sepse kështu trajtohet hemzja në mes të fjalës. Rasti i tretë. Rasti i tretë. Hemzetul istifham el maksuru ma ba'daha. Pra. Kur kemi hemzet istifham, hemze, pyetëse, dhe pasaj kemi, hemzen e kemi me kesra. تعد همزة القطع متوسطة. ترايتوت كيو همزة القطع ترايتوت همزة أم متوسطة. نمستر نمستر فيالس. راس سي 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 شكريم. مثال أيذا شيكوني أيذا. نكش كوين كشتو أيذا. Nuk e shkruajmë kështu, pra me dy elifa. Nuk e shkruajmë kështu e i dha. Në qartë, nuk e shkruajmë kështu, është gabim. Po shkruhet siç është këtu tek libri, e i dha. E njëjta është e ifken alihatan dun Allah turidu. Pra ka në Kur'an këtë fjalë. E ifken. Wa kadhalika al-madmum ma ba'daha. Gjithashtu edhe nëse pasajt ka dhomme. Si për shemu, e u gjibu. Këto e në raste që duhet t'jesh i kujdeshëm, mos t'i ingatarosh, sepse këto trajtojnë në këtë form
kjo hemze. Në këtë rast, trajtohet hemze mutawassita. E qartë? Më wadiu hemzetil qat'i. Ku ndodhet hemzetul qat'i? Ku e gjejmë hemzetul qat'i? Atëherë, e para. Fil esma'i. E gjejmë tek emrat. Fi gjemi'i l-esma'i. Tek të gjithë emrat. Illa ma të kadda me dhikruhu fi hemzetil wasli. Përveç atyre emrave që i thamë kur folën për hemzetul wasli. Thamë në që janë 10 emra, ato 10 emra preja shtoj, emrat e tjerë, qëfar e kanë hemzën? E kanë hemzën? Hemzetu katajnë. E dyta, fil e fali, i gjem të këfolje, tek cilat folje, tek madhi thulathi el mehmus, tek folja e kone shkuar, i cilë është mehmus, mehmus, kur ka hemze në fidim, kur ka hemze folja, po do të el mehmus, madhi thulathi, kur folja është në kone shkuar dhe ka hemze, mithal, e khadhe, e zife, e kele, e dyta, madhi rubai, kur kemi foljen në kohën e shkuar me katër gërma, ebda, ejra, ahsana. E treta, kur kemi urdhëroren foljes me katër gërma, emrul rubai. Folja është urdhërore me katër gërma. Urdhëroria e foljes me katër gërma, urdhëroria e rubai do thot. Mithal esri, anqidh, akmil. Kjo hemze quhet hemzetu qat'in. Dhe e katërta Hemzetul mudari'a. Hemze e foljes mudari'a, si është ektubu, usafiru, ujahidu, gjithmonë hemze e foljes mudari'a, pra hemze në kohën e tashme, pra e foljes në kohën e tashme, është hemzetu qat'in. E treta, pa mbaru me emrat foljet, ku ndodhet hemzetu qat'in, fil hurufi. Kulli l-hurufi, ose kullu l-hurufi hemzetu ha hemzetu qat'in. Të gjithë hurufet, lidhësat, e kanë hemzen, hemzetu qat'in. Ada, përveç, elif lam e ta'rif. I cili e ka hemzen, qëfar? Hemzetu waslin, si që kemi marrë tek, hemzetu el-wasl. Temrin, pas e ka si edhe ushtrin, bejin hemzet el-wasli, u hemzet el qat'i fil hadith il ati. Të rego të të këto dy tekstet e më poshtme, ka si edhe të dy tekste, dy hadithe, gjej ku është hemzetu el wasli dhe hemzetu el qat'i. Këte e keni në të dyrë shpijet. Ka që është dhe mësimi për sot, në më pas vazhdo mësimi e dërsu thani, mësimin e dyti. Dhe ndajmë edhe atë mësimin e dytë, dhe ndajmë në dy pjesë. Dhe më pas mësimet e tjera ngelin nga një mësim. Në total besoj se do të shkojë diku ke 12 mësime, inshallah taala. Ktu është fundi i mësimit. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.